Folët për kurthe të shmangura në 30 qershor. Keni informacion se kush i ka ngritur këto kurthe dhe nga i keni marrë këto informacione? Ore, ka në një shqiptar që nuk e kupton këtë punë. Ore, si nuk u vjen turpa atyre ndërkombëtarëve, shumë mirë bëjnë që flasin propozitën. Dhe kam folur një parë për punë, se më kam provoku gjithë të kohë, më thoshin, Meta s'ka folur asnjëherë për punë. Që nga proteste parë, kam qenë në konferencë me një duke ndjekur fjalën e Angela Merkelit atje. Edhe deklaratën e parë me një shikoni, sa janë hedhë dy gurë, kam bërë reagime njëherë, aty nga konferenca. Kam ndërhyrë 5 herë atë ditën që u rrëzua Zoti Said atje. 5 herë kam ndërhyrë me deklarata, me qëndrime dhe mënyrë të vazhdueshme. Po mi më këtyre të ndërkombëtarëve, si nuk u vjen turp, që nuk tha një fjalë, që ky kryeministër, jo vetëm që nuk priti dhe nuk bëri asnjë përpjekje, që opozita mos braktiste parlamentin, dhe që kështë qinë arsye që e bërja të, po që kurës duhet të bënde, sepse gjithmonë lufta duhet bërë në për institucione. Po nuk e pan ata që nga dita e parë, që nga mitingu i parë, ku ishe 16 shkurt, e dhej tek mitingu i para fundit, bëj këta miting Tiran, bëj e një të nko miting Berat. Provokoj, provokoj dhe këta, mirë këta hajde se që janë opozit. Po kjo s'ka pun tjetër? Ky kremise nuk ka përgjegjësi ky për shtetin, nuk ka përgjegjësi ky ndaj atyre 10 mijëra njerëzve që paguajnë taksa për cilat ky nuk jep llogari. Si mendoni, është normale kjo? Po ka një parim demokratik që përgjegjësia gjithmonë kudo është më e madhe qeverisë. Opozita pas diskutim që ka përgjegjësitë veta. Këta shikojnë vetëm problemet e opozitës, edhe nuk shikojnë problemet e qeverisë. Po mi, qeveria nuk ka detyrim që ti thonë të di është do të rinë, nuk ikin nga karriga se ma ka dhënë populli.